Rosman Lala kapet 18 herë me shkelje. AKU nuk tregon se çfarë ndodhi me produktet. Prej më shumë se një viti, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka qenë në qendër të kritikave si nga kryeministri Edi Rama, por edhe nga kontrolli i lartë i shtetit. Informacionet e siguruara nga media gjashtë zbulojnë se Autoriteti Kombëtar i Ushqimit është i dobët përballë kompanive të mëdha që furnizojnë me ushqime dhe produkte delikate shqiptare. Nuk është e qartë nëse kjo mefshtësi vjen prej paftësisë apo për shkak të korrupsionit në institucion, por dokumentet tregojnë se AKU-ja nuk ashpërson masat për të parandaluar shkeljet nga këto kompani në mënyrë të përsëritur. Rasti që do të sjellim sot lidhet drejt për drejt me kompaninë Rosman Lala SHPK, një rrjet i gjerë dyqanesh në Tiranë dhe qytete të tjera, ku tregtohen produkte kozmetike, shëndeti, kujdesi personal dhe produkte ushqimore. Burime konfidenciale pranë Autoritetit Kombëtar të Ushqimit për media gjashtë pohojnë se rrjeti i dyqaneve Rosman Lala ka probleme me gjurmëshmërinë e produkteve dhe asgjësimin e atyre që ndalohen të hidhen në treg. Kompania zotrohet drejt me 75% të aksioneve nga kompania gjermane Dirk Rossmann GmbH dhe 25% nga ALF Holding SHPK. Altin Lala, ish lojtar dhe kapiteni kombëtar së futbollit, është pronar përfituesi 25% të aksioneve përmes ALF Holding, ndërsa pas gjermanëve qëndrojnë Dirk Rudolf Rossmann, Raul Rossmann dhe Dirk Daniel Rossmann. Për të konfirmuar informacionet, media gjashtë bërin kërkesë zyrtare Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Përgjigjja nga institucioni që kujdeset për sigurinë ushqimore, një institucion i sigurisë kombëtare, zbulon një situatë të rëndë në rrjetin Rosman Lala, por njëkohësisht hap më shumë pikpyetje se sa jep përgjigje. Sipas autoritetit, gjatë gjithë vitit 2025, kompania është kontrolluar 14 herë dhe nuk është marrë asnjë mas, ndërkohë që vetëm gjatë fillimit të vitit 2026, pra 6 muajit të parë, janë kryer 35 inspektime dhe janë vendosur 20 gjoba me vlerë totale 2 milion lekë. 18 nga gjobat janë vendosur për mungesë gjurmëshmërie, ndërsa 2 të tjera për shkelje të përgjegjësive nga kompania. Por pjesa më shqetësuese është pohimi se Rosman Lala është paralajmëruar në 5 raste të përditësojë regjistrat e gjurmëshmërisë dhe të marrë masa për asgjësimin e produkteve. Kjo nuk është më thjesht një histori faturash apo regjistrash të paplotë. Gjurmëshmëria është mekanizmi që tregon nga ka ardhur një produkt, cili është numri i lotit, çfarë sasi është importuar, në cilat dyqane është përndar, sa është shitur dhe sa ndodhet ende në magazin. Pa këtë informacion, nëse një produkt rezulton i kontaminuar apo i dëmtuar ose të riqet nga prodhuesi, bëhet e vështirë të gjendet dhe të hiqet plotësisht nga tregu. Ligji për ushqimin e detyron kompaninë të krijojë një sistem të dhënash që mundson identifikimin e furnitorit dhe lëvizjen e produktit. Madje VKM-ja e bën edhe më të qartë se sistemi duhet të lejojë tërheqjen e saktë të produktit dhe dhënien e menjëhershme të informacionit për konsumatorët dhe institucionet. Rrjeti Rosman Lala ka disa njësi tregtare që veprojnë me të njëjtin nip dhe gjobat mund të jenë vendosur në filale të ndryshme për produkte ose raste të ndryshme. Pikërisht këtë informacion Autoriteti Kombëtar i Ushqimit nuk e jep. Institucioni nuk tregon datat e inspektimeve, dyqanet, produktet, lotet dhe nëse bëhet fjalë për të njëjtën shkelje të përsëritur apo për raste të ndara. 2 gjobat për shkelje të përgjegjësive të kompanisë mund të jenë edhe më serioze. Neni 24 i ligjit për ushqimin parashikon se kur kompania vlerëson se një produkt i importuar ose i tregtuar prej tij nuk është në përputhje me ligjin, duhet të fillojë menjëherë tërheqje nga tregu, të njoftojë Autoritetin Kombëtar të Ushqimit dhe kur produkti ka vritur te konsumatori, të informojë publikun dhe të kërkojë kthimin e tij nëse masat e tjera nuk janë të mjaftueshme. Gjithsesi, pika më e fortë e rastit mbetet asgjësimi. AKU-ja pranon se në 5 raste kompanisë është kërkuar të marrë masa për asgjësimin e produkteve. Kjo provon se inspektorët kanë konstatuar produkte që nuk duhet të vazhdonin tregtimin dhe për të cilat duhet nisur procedura e asgjësimit. Asgjësimi mund kërkohet për arsye të ndryshme si skadenca, dëmtimi, kushtet e papërshtatshme të ruajtjes, mungesa e dokumentacionit apo pamundësia për të provuar origjinën. AKU duhet të tregonte se cilat ishin produktet, përse duhet të asgjësoheshin, çfarë sasi ishte gjetur, ku ndodhej dhe nëse kishte mbërritur te konsumatorët shqiptar. Asnjë prej këtyre të dhënave nuk është bërë publike. Ligji nuk ja lë kompanisë të drejtën që produktet t'i asgjësojë privatisht, pa kontrollin e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Sipas nenit 69 të ligjit për ushqimin, përcaktohet se produkti bllokuar ose i hequr nga tregu asgjësohet me proces verbal të rregullt, sipas legjislacionit mjedisor, ndërsa shpenzimet i paguan kompania që ka kryer shkeljen. Rosman Lala kishte detyrimin të organizonte dhe financonte procedurën, por Autoriteti Kombëtar duhet ta mbante produktin të bllokuar, të merrte pjesë në asgjësim, të kontrollonte sasinë dhe të dokumentonte përfundimin e tij. Deri në përfundimin e procedurës, produkti duhet të qëndrojë i bllokuar në ambientet e subjekt. Në fund duhet të ekzistojë proces verbali që provon se sasia e bllokuar është asgjësuar. Në përgjigjen për Rosman Lala, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit që drejtohet nga Blerina Gjylameti, ish deputete e Partisë Socialiste, nuk thot nëse kompania ka nisur procedurën, nëse produktet vazhdojnë të jenë bllokuara apo nëse drejtoria rajonale ka marrë pjesë
në asgjësim dhe nëse janë hartuar proces verbale përfundimtare. Institucioni tregon vetëm se ka dhënë 5 paralajmërime që kompania të marrë masa, por detyra e autoritetit kombëtar të ushqimit që drejtohet nga Blerina Gjulameti nuk përfundon me paralajmërim. Një tjetër element që ngre pikpyetje është niveli i gjobave. 20 gjoba me vlerë totale 2 milion lek japin saktësisht 100.000 lek për çdo gjob. Ligji parashikon gjob nga 100.000 deri në 200.000 lek, si për mungesën e gjurmëshmërisë, ashtu edhe për shkeljen e përgjegjësive të kompanisë. Kjo do të thotë se të gjitha gjobat rezultojnë të vendosura në kufirin minimal. Ky fakt nuk provon vetvetiu favorizim, sepse rastet mund të lidhen me filiale dhe rrethet të ndryshme, por kërkon një shpjegim. Përse përballë 18 rasteve të mungesës së gjurmëshmërisë dhe 2 shkeljeve të tjera, AKU nuk ka vendosur në asnjë rast një masë më të lartë se minimumi. Ligji nuk përcakton se pasi numrit të caktuar gjobash një kompani duhet të pezuohet automatikisht. Por ligji nuk e lejon autoritetin kombëtar të ushqimit të konstatojë vazhdimisht të njëjtën shkelje dhe të mjaftohet me gjoba, pa u siguruar se problemi është korrigjuar. Nëse produktet për asgjësim vazhdonin të tregtoheshin, nëse urdhrat nuk zbatoheshin ose nëse ekziston rrezik për konsumatorët, institucioni që drejtohet nga Blerina Gjulameti duhet të përdorte masa më të forta si bllokimin e produktit, ndalimin e shitjes, tërheqjen nga tregu, masën urgjente dhe në rastet e rrezikut të rënd, propozimin për heqjen e licencës. Dokumentet që mund ta zbardhin plotësisht rastin janë 5 aktet e paralajmërimit, 20 vendimet e gjobave, urdhrat e bllokimit, emërtimet dhe lotet e produkteve, sasitë e konstatuara, afatet për korrigjim, rezultatet e riinspektimeve dhe proces verbale të asgjësimit. Derisa AKU-ja t'i bëjë publike, mbetet e paprovuar nëse produktet janë asgjësuar apo nëse vazhdojnë të qëndrojnë të bllokuara ose kanë përfunduar në treg. Fakti i konfirmuar është se Rosman Lalash ka për me shkelje të shumta të gjurmëshmërisë dhe me produkte për të cilat kërkoi asgjësimi. Pikërisht tu qëndron thelbi i çështjes. Jo vetëm çfarë gjeti autoriteti kombëtar i ushqimit në dyqanet e Rosman Lala, por nëse institucioni që duhet të mbrojë konsumatorët e ndoi procedurën deri në fund apo mjafton me letra dhe gjoba, të cilat nuk garantojnë se produktet janë zhdukur realisht nga tregu. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.